A kemi shpërlim edhe ne që kemi falë gjakun e vëllat. Por ju keni shpërlim më të madh, normal. Po më nëjë, a kemi edhe ne, e kush ka shpërlim këtu për e quve? Po ju që keni falë gjakun, keni shpërlim. Normal, ka shpërlim aj që është bëse bep me ndërmjetësu me s'duj familje me i pajtuaj, ka se për shumë të madh, lëmi aj që mirë me këto punë, ose për shambull kush ka inkuraju, kush ka ndimu, këtë ka se për, mirë po, mirë po. Ata që s'gjatin do në pajtimit, familja të vrarit, që jek don nga hakmarrja, don me mbyll kët tragjedi të tmerrshme të gjakderdhës dhe e fal gjakun e të vrarit të afërm që e kanë, atëherë padyshim se këta kanë të Allahu se o shumë të madh. Shumë kanë shpërim të madh për kët falje, padyshim se po.